75 milion euro janë darë tashmë gjykatës speciale dhe prokurorit të specializuar në Hag, me cilat këto dy institucione do të funksionojnë deri në qershorin e vitit 2021. Kjo shumë po del të jetë shumë fish më e lartë se ajo që ndahet nga buxheti për institucionet e drejtësisë në Kosovë. Kronika në vazhdim sjell detajet. Për derisa në Kosovë vazhdon të ketë dilema për mandatin e gjykatës speciale, kjo e fundit tashmë ka siguruar fondet që të funksionoj së paku deri në gjysmën e vitit 2021. 25 milion euro janë dhënë gjykatës speciale dhe prokurorit të specializuar në qershorin e këtij viti, të cilat do të shfrytëzohen deri në qershorin e vitit 2021. Kurse për vitet 2018-2020, specialia që funksionon në Hag ka punuar me buxhet 86 milion e 250 mijë eurosh. Pjesën më të madhe të financave specialia i siguron nga Bashkimi Evropian dhe shtetet e treta kontribuese si Norvegjia, Zvicra e Shtetet e Bashkuara të Amerikës. E pa paga fikse janë gjyqtarët që merren me trajtimin e rasteve të speciales. Kështu ka bërë të ditur zyra për informim e gjykatës për RTK-n. Gjyqtarët në listë paguhen vetëm kur caktohen nga presidenti për të ushtruar funksione zyrtare gjyqësore. Buxheti vjetor 45 milionësh sipas Institutit të Kosovës për Drejtësi tregon se puna e speciales nuk do të ndalet, pavarësisht diskutimeve për mandatin. Përdrejtësia e Këshillit Bashkëtor Evropian ka ndarë buxhetin deri në qershor të vitit 2021. Atër sigurisht që kjo gjykata të funksionojë deri në atë kohë, në pritje të vendimit tjetër cili merret çdo vit nga Këshilli i Bashkimit Evropian. Për drejtësinë e Kosovës ende ka dyshime lidhur me mandatin e saj. Për Këshillin e Bashkimit Evropian kjo është e sqaruar, e qartë. Kjo shumë po del të jetë dukshëm më e lartë se sa buxheti që ndahet për institucionet e drejtësisë në Kosovë. Buxheti që është vetëm për gjykatën speciale në Hag, ku përfshihen kryesisht nëse zgaboj 12 ose në vërtet 20 gjyqtar, 10 prokurora po sa janë, dhe administrata, është e barabart me krejt buxhetin që ndahet sistemi të drejtësisë në Kosovë, ku përfshihen së paku 400 gjyqtar, 200 prokuror, dhe afërsisht një armat prej 2000 shërbyzve civil. Specialia ka intensifikuar punën duke konfirmuar akt akuzën e parë ndaj shpjestarit të UÇK-s Salim Mustafa, kurse ka arrestuar edhe liderët e UVL UÇK-s nën pretendimet për dëmtim të provave dhe friksim të dëshmitarve.